kush ka set pusha, ku në shkjavt, ne jemi të gjithë një. Së me ma emocion të gjithë. Unë e këmë thonë vetë, a vjen një ditë, o zëtë, që sho ushtarin tonë me emin agronë, në qendër të Prishtinës, me mina hesin 120 mm 60, edhe shumë e shumë mina hes atjerë, gjemë që i ka dinë nëna shqiptare. Sot, kisha i ljumë të kur i bashkë armatimin donë, pritë të zëtë, që s'kur s'kemi nevojë me përdojë. Borë, jetë ati i dhajë, atjerë, se nuk kemi ma duar thotë, nuk kemi mo të pa armë, nuk kemi të ndarë, po jemi të pashkuam të gjithë si një ku t'je puna. Ne mund të kemë do një përqamit vogël aty këtu, por, kur t'ke set pusha, ku në shkjavt, ne jemi të gjithë një, edhe do jemi të gjithë një. Nuk do t'a ketë letë me më ne, nëse hynë, mos do t'thehet kurë, do t'i le eshtrat në male tona, nuk ja kalon baba këtu, se kanë pru me veti të ndërtes, apo ne i kemi ndërtuar, o kështu gjonë. Emocionu se jetë zakonshme për këtë popullën e Kosovë dhe për të gjithë shqiptarët në botë kompozitorë. Se me këtë e ne këmë mëri me qenë zëtë vetën me mbrojtë vetë vetën. Por kuptohet, në alatët tonë, kjo është një mërime e shumë pritne, shumë e pritne, se ta shimi në gjene me mbrojt vetën me basë konkurencë, të gjithë shqitë me ne, kërë në pyte qashtë e mbrojtë e sa dhe. Ku nuk kemë sëllmu, zërë e mbrojt, kërë në ka thonë sa bu mbrojt me mjetë, në sëkur shqitë darë, e ma, ata dhe të harrojnë qashtën e Kosovës. Në atëherë e punë 22-23 vjetë me vjetë, edhe e më konë rezervesë, edhe e më konë 2 herë para ushtarakë, edhe e më konë ushtarë, e nga këna ditë me për 2 ratër. E këta të rritë nuk dinë, kështu që kësha promuzume, të rritë me imorë gjithë mujë dhe mundë, edhe fërë në të rritë, me ditë me për 2 ratër me dhe këna ditë. Nuk të shodha zbojë, ma nuk të në në duhet është anë njështë të rëbohet. Unë drejtën, së për më emocionë të gjithë. Së për më emocionë këtu, ku fisha këtu. Po kjo është knasi e papërshkrushme, se na imi konën pa asë një armatim. Sot i kemi këto armatime. Kjo është knasi e jashtëzakonshme dhe shpresojmë që në të ardhmen do të armatosëm edhe më mirë dhe do të jemë gatshëm për me bon bodhë gjdo armiku që e sëzmonë vendin tonë. I kumprej të Ukrejt ato dhe ofër, Reqafut kemi qena 1.5 km via Irore, krejt i kemi ndërgju ato masakrat që jënë bëhë atjo, armë të jënë ndërgju në vendin tonë aty ku kom qenu ne. Po të favorën, po jo, bashkë e favorën, se halë po na qesin pengesa të jetë në panvarsi. Inshallah, qeveri tjera vazhdojnë si kjo me dhonën mjetë e financiare për PSK-n dhe për ushtrinë e Kosovës.